Hajde. O shpia ime me nënë. Jo, atje, atje dhe unë habitëm se rri policia këtu. Policia po mbështet veprimet paligjshme për t'i prish shtëpiat në mënyrë të paligjshme. Ja, policia. Shiko policia. O zoti i vraftë, o zoti i madh. O zoti i vraftë që më dhamë pa shpi me në ku do ikë unë e me mami. O që më gjiki mu të kretës me në Ja, ku do ja si ikin unë. forcat e policisë. O me nëne. Ja, pasi mbrojtën ato që t'i prishin në mënyrë të paligjshme shtëpia. O me nënë shpia ime ku të loj u kalamajtë me me mame ku të loj kalamajtë me. O zoti u vraftë ishalla, o zoti mbashtë do shkoj. Nuk i mbështet fukare. Po na jepin strehim, ose mos na bëni që të marrë. Vetëm prisin pa leje. Po, nuk O, nuk- me nuk po nëna bën ime gjëra shpia. paligjshme, po bën me mënyrën Po ku do të jemi rrugëve, ku do ikim? Ku do ikim vërtet, ku të shkoj Po ku ja, shqiptarsa? ku ja gjen Po zgjidhjen ku time? të gjej pra, ku që po fisi do flasim Ku do ikim? Ku të shkoj u vrasë si vati sa ti shalla? Uf, me nënë ku je? Uf, me nënë ime, nënë.